mos mendoj. Për hurën lyp me dal me to. Dajtë në lojo që naj sën po halok. Mi mendoj se buaj, buaj. Si po kalon me emisionin rrëtë këblu? Unë tash po shkizoj rastin. Vlera ka rëndësi, jo nga je. I shërbej gjithë vendi tim. Kosovës i kushton territor. Analizat më të thella bëhen në përçajtorët. Ka qenë diçka e veçantë. Ta njohim vetveten. Dhe Fatmir Limaj. Mbeta pandemik. Që janë xhiruar me dikon shqiptar të 1907. Ka shkuar të tjerë se sa shqiptar. I ka paraprit satanizimi. Nuk e lëshojm kët vatan. Shtetun veti. Radio jam tërheqë më shumë. Shikim profesional. Kjo është gjenerat e internetit. Duhet të vazhdojnë monitorimin për një liri. Më dhe prezentu edhe vetën se jo edhe Kosova. Falënderojmë Zotit. Radio Televizion Kosovat.